Përshëndetje, në vazhdën e investigimeve apo hulumtimeve që kemi nisë me i bo disa produkteve, apo më mirë me thonë bizneseve që prodhojnë Kosovë, bizneseve vendore, prodhuesve vendor, quhen nëse me bukën, ku gjetën paregullësi në gramazh, gjithashtu të djathi, edhe aty pat shumë paregullësi. Sot kemi marrë sallamat, industria mishit, dhe me thonë prodhuesit vendor që prodhojnë sallam, po e shohim a po na vjedhin apo jo. 5 lloje fabrikave, 5 fabrika ndryshme, prodhues vendor të Kosovës, ne kemi marrë edhe me jamat gramazhen neto. E ki pa dikun do paketime të tyne sallamave, ato blombat janë shumë trasha, nështë e menojnë që edhe që aja do të më matë. Jo, neto është veç mishi, as ambalazha, as aja blomba. Atere, fillojmë me sallamën e parë. Na zakonisht nuk përja të regoj me emnat nuk po dalin gramazhe ashtu që e proklamojnë, se dikush po menon që po pagun konkurenti, me i bo dëm tjetrit, kështu që e jona nuk është me i ndëshku këta, që po bojnë hile. E jona është veç me u prezentu qytetarëve që të keni kujdes. Ata që bojnë hile, mos i bleni jo produktet të tyre. E ndëshkimin të me bo shteti, inspektoriati, jo ne si media. Prandaj, vazhdojmë edhe hajde e shohim kjo sallam, nuk po e të regoj emne se i kena këtu inicialet, e cilët produsër, nëse del në regull, e të regojmë edhe ambalazhin edhe e përshëndesmi pastaj për korekcinë. Kjo sallam i shkruan që do të mi pas 300 gram neto. Hajde të peshoja, e bojna 0, që t'jemi korrekt, edhe e masmi tash, a i ka 300 gram. A i ka 300 gram. 291 gram. Do me thonë, nuk është 300 gram neto. Mon 1 gram, 2 gram me lëviz, po jo 8 gram, 9 gram. Dikush thot po pse, po me pak shapek qyrni. Po ajo e deklaron që pishet 300 gram, edhe merë pare për 300 gram, e faktikisht me një paketim, po i mungojnë 10 gram, 9 gram. E 100 paketime, sa gram janë të i mungu atina? Që një lapsi nëse me matematikën nësë jam shumë i mirë. Vazhdojmë, dhe me thonë kjo nuk kanë regull. E pa të dhe ju, vazhdojmë e produsin e dytë, prap nuk pja cik me emrin deri sa të vërtetohet, ajde afrov, vërtetoj që është 0, peshoja. Kjo do të më konë 250 gram. Dhe thonë 244 gram. Për 1 gram 2 kemi vendos, mos me e këshyrë se mund me lujtë. Mirë mo, 6 gram. Fatkesisht as kjo nuk on regull. Vazhdoj me produsin e tretë. Kjo po reklamon që i ka 300 gram. Ajde afrohë të peshoja. Wow. 300 gram qysh po proklamon në paketim i paska. Atëherë do të me tregu kush është. Ky është e kena bo me iniciale MK, MK faktikisht, ajde afrov. Ta lo sallamë po më derë dhe po në gjuhut kjo. MK, edhe ja paketimi. Meka 300 gram. Dhe me thonë, sakt pesha neto 300 gram. Halal i qoftë mekës. Pra, meka qenë kanë regull. Vazhdoj me produsin e tjetër. është 260 gram, kurse në paketim i shun 275 gram. 15 gram i ka minus. Sinqerisht, është për me të ardhë keq, nuk e di pse hina dhe në këtyne investigime, po a ka mërë diçka që del në regull çdo sen këtë Kosova jo. Krejt mundo këtë jeni të vjedhë. Hajde edhe paketimi fundit, produsi fundit që e kena marrë na me testu, se ka në është të produs tjerë. Po këto i kena marrë në shqitore. E qesmin 0, hajde shqife. Kjo e proklamon që i ka 300. 297. Okej, për 3 gram edhe kjo unë menoj që
i plotson kriterin se ka mujt pak na shtan paketim kur e kena marr. Prandaj kena thonë çush fillim, 1-2 gram. Okej. Edhe kë është e shohim Medina. Që, se kena marrë paketimi ka mundësi që 1 gram, 2 gram kur heket Medina, edhe kjo po del që është në rregull. Pra çka ndodhi prej 5 prodhuesve, 5 industrive të mishit që prodhojnë sallam në Kosovë, na çka i testum se nuk e dim sa janë sakt, po 5 i morëm, veç 2 dolën në rregull. Medina edhe Meka. Zot një më shqiptarve, se për në me jina tu u vjedh me të madhe. Nuk e di ku do të nalmi, inshallah dal në i prodhim që prodhohet në Kosovë diçka, edhe është në rregull me gramazh, edhe nuk e vjedh qytetarin e vet. Së të qoftë, Medina, Meka, halal ju qoftë.